Mirë, mirë më gjështë të gjithve. Mirë se keni irdhur në këtë ditë, është një ditë e veçantë, kur ne mblivemi së bashku, a, adhurojmë, lavdrojmë për por në të jendën ko, a, jemi të gjithë në unitet së bashku, në një mendje, për të marrë nga fjallet ti, edhe për të qenë ma fër ti. Në ditën e sotme, do të jemi të fokusuar më së shumëti në kapitullin 16. Edhe do të shikojmë se për çfarë bëhet fjalë, edhe ka shumë lidhje me me ë uh, me mësimin që do të kemi javës tjetër e cila është edhe Pashka. Edhe shumë kisha në botë festojnë në ditën e sotme, por për ne do të jetë do të jetë javës tjetër. Në ditën e sotme do të fokusohemi më shumë në flimet vjetore, edhe se si uh, prifti shkon vetëm një herë në vit për të bërë uh, për të bërë olokause dhe sakrificë për mëkatin e ti të familjes e ti, të popullit, edhe të gjithë, të gjithë njërzve. Edhe në të dit, do të shikojmë se, se si përëndia e pregatit këtë dit, që priftin dërmjetë son për njërzit, edhe në dërmjetë son edhe për veten e ti, tek përëndia në përmjetë flimeve, për faljen e mëkateve. Por, do të shikojmë edhe se si ne e aplikojmë faljen e mëkateve në ditën e sotme, në atë që ne ne besojmë në ditën e sotme. Të gjithë e dim që uh, jetëa jonë është një jetë jo me shumë gjerat të lekta, por ka vështirësi, edhe ka gjerat të cilat kemi nevoj për përëndin tonë. Por përpara se të futaj në predikim edhe në mësim, uh, duaj që të bëj një pëtje. A ke një patur në njëherë uh, duar tuaja që ka një qenë me një lendë në gjithëse? Për shembull me mastic ose me silikon ose me diçka të tillë. Me shirr. Nuk e di, po, ose me shirr, po nga pema. Edhe për mua ka ndodhur personalisht shumë erë, kur kam qenë duke berdi qka, edhe shdoj gjë që kam, kam prekur me dorë, dora ime ka në Edhe lenda që unë kam padur e ka marrë atë. Por, duket se qëfar do të bëjmë. Mendojmë në njështë, qëfar do të bëjmë në momentin kur kemi këtë dorë që eshtë me një, një lojnë gjitësi. Edhe, edhe merë mer vetëm, vetëm gjerat të cilat në nuk i dëshirojmë. Edhe shumë shpesh ne mendojmë për këtë gjerë. Kështu ndodh ndonjëherë edhe në mëkatin. Mëkati është ngjitës, sidomos për për jetën tonë. Çdo gjë që mëkati prek ose i afrohet, ai ndotet. Pikërisht do të flasim edhe në ditën e sotme për këtë gjë, por për ndotjen e një vendi të veçantë, ose më saktë do të flasim për ndotjen e një vendi të shenjtë. Edhe në ditën e sotme do të shikojmë se çfarë ndodh. Por në të njëjtën mënyrë mund ta ilustrojmë mëkatin ose ndotjen që shkakton mëkati edhe nëpërmjet ilustrimit të koronavirusit. Të gjithë e dimë këtë gjë që kur një person me Covidin ndodh diçka që asnjëherë nuk mund nuk mund ta ketë imagjinuar. Edhe kjo gjë që ne marrim në ton, ndodh trupin ton, ndodh fizikun ton. Ndodh gjithçka që ne që ne kemi. Në të njëjtën kohë, ai është shumë i transmetueshëm nëpërmjet shumë gjërave të tjera. Është një virus që nuk e dim se si e kemi marrë edhe nuk e dim se kujt do t'i japim. Por në mënyrë simbolike, kjo është njësoj soi si mëkati. Por në të njëjtën kohë, të gjithë e dim që ashtu si çdo sëmundje, ashtu si çdo çdo gjë ka pasoja, edhe mëkati ka pasojat e tij. Ti. Pra, dhe mendoj se të gjithë i dim pasojat e mëkatit që është ndarje nga përëndia, jo vetëm në tokë, por është ndarje me përëndi në përjetësi. Të gjithë e tim që nuk me ndojmë përshemut që mëkati është ditë shkaj që është e gabuar tani, edhe do tjetë e gabuar dheri në moment të jetës tonë. Jo, mëkati është një gjithë e cila është e përjetëshme, është edhe në, në tokë, por edhe pasin e të mos jetojnë në tokë. Sepse mëkati vendosë vendin se ku ne do të jemi, do të jemi, në qëfëse ne vendosim të jetojmë në mëkat, nuk do të jemi me përëndin. Por në qëfëse ne refuzojmë mëkatin në përmjet besimit në Jezu Krishtin, atëhir ne do të jemi lardë mëkatit dhe do të jemi të pasë në përmjet flijimit të gjakut të Jezu Krishtit. A është njësoj, si kur të shikoni një shpi të bukur e sa për ndërtuar, edhe brenda saj, ka myk në muret edhe në shdoj që tjetër. I njëjt i është edhe me mëkatin, Sa do që të përpichemi dhe të pretendojmë ne që jemi të pasër dhe jemi të drejtë, për sërin jetën tonë, pa përëndin do të ketë mëkatë, do të ketë ndotje. Kjo është të e gje që duhet të mendojmë shumë, edhe këtë gje ishte duke shfaqur edhe përëndian në përmjet bive të aronit të klevetiku 16, se si mëkati u fut në vendin e shendë. Teksti që do të ndajmë sot është nga Levitiku, kapitulli 16, vargu 1 deri në 34. Por përpara se të shkojmë atje, dua që të kërkojmë që të lutemi edhe Perëndia të na hap sytë zemrës dhe sytë mendjes për të kuptuar edhe er për të marrë ato gjëra që ne i kemi të nevojshme në ditën e sotme. Le të porulim kokën së bashku dhe le të lutemi. Perëndi dashur, ti jam i njohur për këtë ditë të re. Faleminderit që ti na mbledh të gjithëve së bashku në unitet Zot edhe falenderit që ti përëndi gjithmonë gjenë një mënyrë për të bashkuar në pranin të ndë. Falenderit përëndi për fjallën të ndë, e cila është e gjallë dhe vepruse përëndi, e cila uh, nga dreton përëndi dhe nga informon për për çdo për çdo gjë perëndi që ne duhet të bëjmë nitën tonë. Faleminderit për sakrificën e birit tënd në kryq, që ishte flimi flihimi, uh, i vetëm i përsosur edhe i përjetëshëm për gjithë jetën tonë. Të jam i njësë për të gjë në përmjet të flimi, në nuk kemi nevoj të bëjmë flimet të tjera me kafë shpërëndi, sepse Gjaku uh, gjakujot ishte i pasër, ishte i patmet për të lartë i gjitha më tona. Lutem që në këtë mëngjes të na prekësh mendin uh, me fjalën tënde edhe të na hapësh zemrën për të pranuar të vërtetën tënde. Faleminderit Zot që ti ke për të mundur këtë gjë. Edhe lutem Perëndi për, për zemrat tona në këtë ditë, që të marrim atë që kemi nevojë edhe që të ndryshojnë në mënyrë që ti të drejtosh jetën tonë. Në, ton. në emrin tënd u lutem. Amen. Mirë. Në ditën e sotme do jemi duke folur rreth kapitullit 16 të Levitikut si tash, edhe do të fokusohemi në fillim tek uh, tek gjashtë vargjet e para. Edhe më pas do të shikojmë se çfarë na flitet Dhe gjash vajgjit e para, të kapitlet 16, të mdhjet në thonë kështu. Zoti i foli Mojsiut në bas së dy bive të Aronit, që vdikën kuru parashitën para Zotit me zjartë ndaluar. Zoti i foli Mojsiut, foli Aronit vlajtent, dhe thuaj të mos hyu në qfar do lojkoj në shenëtore, për tej perdes, për para pajtuesi që ndodhet në bjarkën që mos vdes, sepse unë do të shfashem në rend mbi pajtuesin. Aroni do të, të hyjë në shëntore në këtë mënyrë. Do ta marr një dem të vogël për flijim, për mëkatin dhe një dash për holokaustin. Do të, të vesh tunikën e shenjt për liri dhe do të mbaj mbi trupin e ti pantallona pleri për liri. Do të, të ngjesh brezin për liri dhe do ta vër mbi kokë çallmën për liri. Këto janë veshjet e shenjta a i do t'i vesh pasi ta ketë lartë trupin me ujë. Nga asambleja e bive të Izraelit, do të marë dy për flim për mëkat dhe një dash për holokaus. Aroni do të ofroj demin e vogër për flimin për mëkatin, që e ka për veten, dhe do të bej shluerjen për veten dhe për shtëpin e ti. Mirë, Levetiku 16 në akthen të këskena që ndodhi të këlevetiku 10. Të këlevetiku 10 në shikojmë se qëfar ndodhë midis bive të aronit edhe midis përëndis në shenëtore në tabernakul. Êshtë një moment kur bite aronit bendit të ndaluar për përëndin. Përëndia nuk e kishtë e ordruar bite aronit që të menin një zjarë tjetër dhe të, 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 të shpinin në shenjtore. Edhe Perëndia çfarë bën? Për shkak se është i drejt, edhe nuk e uh, nuk e nuk e duron, nuk e ka qejf pa pastërtin, edhe mëkatin, edhe në shkrim ne shohim shumë shumë qartë që thuhet çlive ka drita me errësirën. Edhe Perëndia është dritë dhe nuk e duron dot errësirën. Edhe në këtë moment kur Perëndia shikon këtë gjë që ndodh, këtë mosbindje nga bita Aronit, ai bën që ata të vdesin në vend për shkak të mosbindjes së tyre. Sepse Perëndia është i drejtë. Këto fjalë që ju than Mojsiu pas vdekjes së dy djembëve të Aronit. Kujtoni se Levitiku 10 se Nabadi dhe Abihu janë bite Aronit që i afroheshin Perëndis për të adhuruar duke përdorur zjarr që nuk ishte autorizuar ose që nuk ishte lejuar nga Perëndia dhe Perëndia i konsulmoi ata me zjarr. Perëndia është i shenjtë dhe duhet të konsiderohet si i tillë nga të gjithë ne. Perëndia do të mbrojë dhe do të mbështesë shenjtërinë e tij. Dhe ne duhet të respektojmë shenjtërinë e Perëndis. Edhe duhet të bëhem ashtu siç ai thot. Dy vargjet e para të Levitikut 16 duan të komunikojnë shenjtërinë e Perëndis në mënyrë shumë të fortë. Mojësiu duhet i thot Aronit, sa i nuk mund të hyrë në vendin e shendë pas velit në çdo kohë. As Aroni nuk mund të hyjë atje. Nëse ai e bën këtë gjë, si bitej ti, edhe ai do të vdes. Tani Zoti i thot këtë, këtë gjë Aronit nëpërmjet Mojsiut. Sepse ai ka hir edhe nuk dëshiron që Aroni të, të vdes. Zoti nuk e bën por shpjegon me dashamirësi situatën. Aroni nuk mund të hyjë atje në asnjë moment. Por pse jo, Vargu 2 shpikon më tej se ai nuk mund të hyjë na më falni sepse ai nuk mund të hyjë në asnjë moment. Sepse Perëndia do të shfaqet mbi pajtuesin e mëshirës. Pra nuk është një moment kur Aroni ose ä, Prifti Aron do të futet në shenjtore në çdo moment, sepse kjo gjë është e, e pa lejuar për Perëndinë. Për Por një herë në vit duhet të futet për të bërë lëujën e mëkatit, për veten e tij, për familjen e tij për popullin e ti edhe për digjit të tjiret. Kjo ishte e që përëndia është duke thënë, por do të ashikojmë edhe më përshkë të gjemë. Prania e Zotit është atje kur nuk mund të eci dikush nga ne. Êshtë shumë e vështi që të kuptojmë pranin e përëndis. Përëndia është shumë i shendë dhe ne emi shumë të ndotur për të hyrë në atë dhomë. Atë kërë e priftit saktuar nga përëndia, nuk mund të hynte në dhomën ku ishte prania e përëndis, pa bërë ato gjera që përëndia i kishte caktuar. Hyrja për në vendin e përëndis nuk mund të jetë ka që lejtë ca ne mendojmë. Por e shikojmë të gjë edhe në momentin dhe eksodi kapillit 3, kur mojësiu të zotin, edhe zotin thot, hiqi sandale thot, sepse këtu ashtë vend i shendë. Shikojmë që Perëndia kërkon shenjtëri edhe nga ana jonë. Edhe në ditën e sotme, ne e kuptojmë të gjë. E shikojmë si aplikimin e tën ton, që Zoti dëshiron shenjtëri nga ana jonë. Por jo vetëm shenjtëri fizike, por edhe shenjtëri morale dhe shpirtërore. Këto lloj shenjtërish janë që ne të jemi në rregull jo vetëm me Zotin, por të jemi në rregull me njëri tjetrin, me miqt, me të afërmit, me të gjithë njerëzit që na rrethojnë pregatitja për të hyrë në vendin e shenjtë. Do të shikojmë pak se çfarë ndodh. Kur Aroni do të hynte në vendin shumë të shenjtë, solli një den për flijim për mëkat dhe një dash për holokaust. Dhe ai vetë ishte veshur vetëm me rroba prej liri. Pastaj duheshin dy cep për flijim për mëkatin dhe një dash për holokausin për popullin. Prifti do të vishej si një shenjtor. Dhe ne shohim që Zoti kërkon pastërti të plot se do të vi në praninë e Perëndis. Edhe më poshtë do të fillojmë që të shikojmë pak udhëzimet se si Perëndia dëshiron që të ndjekë prifti pra Aroni ha pasapi ashtu siç Perëndis i pëlqen. Ashtu funksionon edhe për ne ditën e sotme. Perëndia dëshiron që ne të ndjekim hap pas hapi të gjitha urdhërimet, të gjitha shkrimet që ai na ka dhënë në mënyrë që jeta jon të jetë e pastër dhe të mos i ndotur. Pikërisht e njëjta gjë aplikohet edhe në ditën e sotme. Por do të shikojmë pak për shkrimin e shlyerjes, se çfarë do të ndodhte në mënyrë specifike që ta kënaqë Zotin me holokaust edhe me flim. Edhe do të shikojmë pak nga kapitull nga vargu 7 i kapitullit 16 deri në 28 se çfarë na thot. Pastaj do t'i marr të dy cipt dhe do t'i paraqis përpara Zotit në hyrje të çadrës së mbledhjes. Aroni do t'i hedhë në short dy cipt. Njëri prej tyre do të caktohet për Zotin, te titri do të shërbej si çap ja për shlyerjen e mëkatit. Aroni do të afrojë çapin e caktuar para Zotit dhe do të afrojë si flim për mëkatin. Por të si cjap i caktuar, si të cjap fajshlues, do të paracitet i gjallë para Zotit, me qëllim që mbi të të bet shlyerja dhe për të quar pastaj në shkëtetir si të cjap, si i fajshlues. Aroni do të ofroj pra demin e vogël të flimit për mëkatin dhe do të be shlyerjen për veten dhe për shtëpin e ti, dhe do të therë demin e vogël të flimit për mëkatin e vetë. Pasaj dhe të marë një të një të plot me prush, të marë nga altari para Zotit, dhe do të ketë duart e ti të mbushura me të të parfumuar në pluhur, dhe do të qojë, zhdoj gjë, matan velit në vendin e shenjt. Do të vërtet e mjanin në bizar për para Zotit, me qëllim që reja e të të mbulojë pajtuesin që është mbi, dëshmi, mbi dëshmin. Kështu, a i nuk do të vdes. Pasaj do të marrësaj gjak të demit të vogël, dhe do të spërkat me gishtin e tim bi pajtuesin nga nga lindore. Dhe do të spërkat shtater dhe pak gjak me gishtin e ti për para pajtuesit. Pasaj do të thyrë qapin e flimit për mëkatin, që është për popullin, dhe do të atëshoj gjakun e tim atë anvelit, dhe do të bej me këti gjak atë që ka bërë me gjakun e demit të vogël. Do të spërkas mbi pajtuesin dhe para pajtuesit. Kështu do të bëj shlyerin për shëntoren. Për shkak të pa, të papastërtisë së bijve të Izraelit, të shkeleve të tyre dhe të të gjitha mëkateve të tyre, do të veproj në të njëjtin mënyrë për çadrën e mbledhjes që mbetet midis tyre në mes të papastërtive të tyre. Në qadrën e mbledhjes, kur a i do të hyjë në shenëtore për të bërë shlujerjen, nuk do të ketë njeri dheri sa i të ketë dalë dhe të ketë bërë shlujerjen për veten, për shtëpinë e ti dhe për të rasamblen e Izraelit. A i do të dalë drejt altarit që ndodhet para Zotit dhe do të bëjë shlujerjen për ta. Do të marë caj gjak nga demi vogël dhe me caj gjak nga cjapit dhe do të verë mbibririn, mbibririt e altarit rreth e qarkë. Pasaj do të të spërkaz me gjak në bitë, me gishtin e ti 7 herë me radhë, kushtu do të pasroj dhe do të shenteroj nga papasërtit e bive të Izraelit. Kur të kënë baruar së kryeri shlyerjen për shentorin, për qadrën e mbledhes dhe për altarin, do të, do të afroj cjapin e gjallë. Aroni do të vendosë dyja duartë në bikokën e cjapit, të gjallë dhe do të rëfej mbi tërë pa drejtësitë e bijve të Izraelit. Të gjitha shkeletet e tyre, tër mëkatet e tyre do të të vër mbi kokën e ciapit. Pastaj do të çojnë në shkretë me anë të një njeriu të, të zgjedhur posaçërisht. Ciapi do të mbartë mbi vete në, në tokë të vet në tokë të vetmuar të gjitha pa, pa, pa e tyre. Dhe ai njeriu do të lërë të shkojë në shkretë të Pastaj Haroni Do të hyjë në çatrin e mbledhjes, do të zhvendos rrobat e ti prej liri, që kishte veshur për të hyrë në shenjtore, dhe do t'i lërë aty. Do të laj trupin e ti me ujë në një vend të shenjtë. Do të vesh rrobat e ti dhe do të dalë për të ofruar olokausin e ti dhe olokausin e popullit. Dhe do të bëj shluerin për vete dhe për popullin. Pastaj do të thymos mbi altar dhjamin e flimit për mëkatin. Ai që ka lëshuar ciapin e zgjedhur, si ciapi fajshlues, do të laj robat e ti dhe trupi ti me ujë, dhe në pas kësaj, mund, mund të këthejt në kamp. Do të qohen dhe më pas, më fali, do të qohen pas kësaj jashtë kampit, demi vogëli flimit për mëkatin dhe ciapi flimit për mëkatin, katin, gjakujt të cilit është quar në shenëtore për të bërshlujerjen, dhe do të djegin me zjarë lëkur, mish dhe ndryshësit e tyre. Pastaj e që dikë do të laj robat dhe trupin e ti me ujë. Pas kësaj, a i do të këthejt në kampë. Mirë, shikojmë se si përëndia u dhëzonë, se qëfar do të ndodhë me holokausin dhe qëfar do të ndodhë me mënyrën se si prifti bën holokausin në shenëtore. Të gjitha këtë regula, nuk janë vendosur në kod, sepse përëndia në djetë t'i kënashur me të gjitha udhëzimet që i, i ka dhenë priftit. Vargu, 7 dhe në 8 më djetë, japin më shumë detaje dhe udhëzime. Demi u ofrua si flin për mëkatin e krye priftit dhe për shtëpin e ti. Por shojim pak që në djatën e vjetër, personit e cili bënd të ndërmjetësimin për popullin e dhe për përëndin, ishte një njëri më katarë. Edhe a kur hynte në, në shenëtore dhe në tabernakull, duhet të bënte sakrifica për veten e ti edhe për familjen e ti. Më poshtë, ne dhe të shohim se Jezu Krishti është sakrifica është sakrifica që ka bërë vetën e ti fli një here për gjithmonë, dhe nuk kemi me nevoj për të bërë sakrifica. Shluerja ishte nevojshme për priftin për para se i të ishte në gjendje të bente shluerje për njerëzit. Nuk mund të bente këtë gje sepse ishte i ndotur në vetën e ti. Dojtë të pastron të vetën e ti pasaj të bente këtë gje për njerëzit. Pasi kjo të përfundonte, atëherë mund të bëjsh lyerja me dy dhi për njërzit. Edhe shikojmë se qëfar benaroni me dy cipt. Levetiku shpigon procesin e shlyerjes. Kryeprifti në muajnë e shtatë dhe ditën e djetë hynte në tabernaku dhe dishtet e mjanë, me qëllim që tymi të mbushte vendin shumë të shejt dhe që të mbulonte arkën e beslidjesë. Pra ka një moment, ka një datë, edhe ka një kohë se kur ndodhte kjo. Nuk mund të ndodhte për ditë ky proces. Por ndodhte vetëm një herë në vit që shikojmë edhe në fjalën e Perëndis. Pastaj do të marr pak nga ciapi i fliuar për mëkatin e të tas përkas mbi kapakun e shlyerjes dhe përballë arkës. Kjo do të bëj shlyerjen për vendin shumë të shenjt. Sepse siç e pam edhe në fillim, vendi i shenjt ishte ndotur nga mosbindja e bive pra të Aronit. Pra ndodhi edhe shenjtërimi i vendit të shenjt që Perëndia kishte krijuar nëpërmjet Mojsiut, që ishte veli, më falni, vendi përtej për te velit. Pasta gjaku i ciapit do të spërkate i mbi altar për shlyerjen e popullit, Pra kishte tre gjëra të cilat prifti do të bënte në atë moment që hynte. Do të bënte shlyerjen e mëkatit për veten e tij, për familjen, për tabernakullin, edhe për popullin. Edhe ky ishte ndërmjetësi që ishte duke ndërmjetësuar me Perëndin për çdo gjë. Ather kryeprifti vuri duar mbi kokën e qhapi të gjallë dhe rofeu mbi të të gjitha mëkatet e popullit atër kry prifti vuri duar në bëcjapin e gjallë dhe rëfeu të gjitha gjërat. Shikoni pak se qëfar po kuptojmë. Me mëkatet të rëfyra dhe me holokautsin që dhe të ndohthen atë moment. Pas i mbaruan ofertat, ato u quan jashtë kampit, pra capët ose kisat u quan jashtë kampit. Në kohën që priftin baron me këtë gjë. Por të arni të të shikojmë pak se cila është sakrifica e ditë sotme, se si aplikojmë ne sakrificën ditë në sotme, se qëfar kuptim kishte për ne sakrifica Jezu Krishtit në kryqë. Këtë do të kuptojmë më shumë nga Nikoja javës tjetër, që është dita e pashkës. Edhe të gjithë e dim që Jezusi është sakrifica, sakrifica jonë. Jezusi është ai që dha veten e tij për të shlyer një herë për gjithmonë mëkatin nga jeta, nga jeta jonë. Dhjata e re na tregon më shumë rreth kësaj, kësaj ngjarje historike. Edhe në të njëjtën kohë është një ngjarje e cila ka prekur zemrën tonë edhe ka çliruar zemrën tonë nga çdo papastërti edhe nga çdo mëkat. Ashtu siç Perëndia çliroi popullin e Izraelit nga skllavëria. Le të apim pak Biblia, biblia tona, të kromakët, kapitull 3, vargu 22 dhe në 25, se që fa në thuet. Sepse nuk ka as një dalim, pasi të gjithë kanë më katuar dhe nuk e arin e përëndis. Tani ata janë shfajtsuar me antë të hirit të tisi dërat, në përmjet shpengimit që është në Krishtin Jezus, të cilin përëndia e paraciti si flim shlyerje me antë gjakut të gjaku të ti, i efekshëm në përmjet besimit. Virire, Jezusi është sakrifica shlyerse, ose sakrifica që ka shlyer më katin. Ne nuk kemi bras gje për të merituar këtë sakrificë, por është hiri edhe dashuria e përëndis që shikojmë që përëndia kështë e vendosur që të bente. Me hirin e Zotit, Më përpara ndodhte një herë në vit. Me pjesën e sakrificës ndodhte një herë në vit. Por në ditën e sotme është hiri i Perëndisë që ne mund të shkojmë përpara Perëndisë në çdo moment. Është Jezu Krishti ai që ndërmjetëson për të gjithë ne në çdo kohë. Nuk ka nevojë që ne të bëjmë të njëjtat gjëra si në dhjetën e vitër, sepse Jezu Krishti tashmë ka bërë gjithçka. Perëndia krijoi një mënyrë për të pastruar dhe shëntëruar njërzit nga mëkati dhe ndotja, në mënyrë që ata mund të qëndrojnë në një mardheni të ngusht me të. Jezus si është sakrifica e shlujeres për botën, për të bërë këtë. Letë të shikojmë të kebrejnë të kapitull dhe nëndë, vargu 6 dhe në 10 se që fa në thuet. Duke qenë të ndërtuar a kështu këto gjera, priftirhint, hynin vazhdimisht në tendën e parë për të kryer shërbesën nënore. Po në të dytën, hynte vetëm krye, krye prifti një herë në vit. Jo pa të cilën e ofronte për veten e tij dhe për mëkatet e popullit të kryera në padie. Gjithë me saj, fryma e shend tregonte se u dha në shendore, ende nuk ishte shfaqur, basi ende po qëndronte tenda, po tenda e parë, e cila është një shëmbëllëtyr për kohën e tanishme, si pas të cilës ofrojnë dhurata si edhe flijime të cilat, si pas në gjegjes, nuk mund të bëjnë, mund të, bëjnë të përsosur atë që kryen shërbesën hynore. Vete me oshime dhe pje larjet ndryshme dhe regula mishore të imponuara dirin në kohën e ndreqes. Por krishti, që erdi si kryeprifti i të mirave, që kanë për të ardhur për mes tabernakullit më të madh edhe më të përkryer, që së shbër prej dore, do me thënë që nuk është e kësaj kryese, hyri një here për gjithmonë në shenjtore, jo për mes gjakut të sjep vete të vizhve, por për mes gjakut të vetë dhe fitoi fitoj një shpengim të përjetëshëm, sepse në qofë se gjaku i demve dhe sjepve dhe hiri, i, dhe hiri një mëshire i së përkatur, në mbi të ndrojturit, ishen, ishen të ronë duke pastruar në mish, më falni. Aqë më shumë gjakuj krishtit, i cili me antë të frymës, së përjeqme, ja ofroj, ja ofroj vetën e ti të patë metë përëndis, që të pastroj në dërgjegjen të nga veprat e vdekura që të shër, për të shërbyer përëndis, përëndis i gjallë. Këtu është ajo se qëfar ne kuptojmë fix se qëfar beri krishti për të gjithë ne. Shkrimit thotë si Jezusi erdi si krye prift i të mirave që do të vinin. Me gjithete, aji nuk hyri në një tabenakull fizik. Për kundrazi, aji hyri në tabenakullin qëllor me fitore. Por aji nuk hyri me gjakun e cjebëve dhe me gjakun e kafshve. Por ajo fut me gjakun e ti. Aji shikht një fuqinja saj që beri Jezusi një tonë. A i është sakrifica e ofruar për mëkatin ton. Gjaku i ti, usë për për, për për, për, për shlujerjen e shdoj gjeje. Gjaku i ti mund të pastroj në dërgjegjen tonë, mund të pastroj zemrën ton, mund të pastroj të gjithë qenin ton që është ndotur nga mëkati. Prandaj, kur krishti i erdi dhe dërzoj vetën e ti në kryqë, kjo ishte dita i shlujerjes për të gjithë koratë duke i dhenë fund nevojës për sakrifica. Jezus je largohi njëre për gjithmonë mëkatin me sakrificin e ti. Ne pam në ditën e sotme, shluerjen se ishte me, me një cjap që u dërgua pasi urofujen mëkatet e njerëzve, edhe më pas a ju dërgua në shkëtë të tirë. Në djatën e re, ne shikojmë të njëjtin e tin imaj, vinire Shkrimi është duke na folur gjithmonë në mënyrë specifike edhe bën krahasime të të njëjta. Edhe ai thotë që vetëm kryeprifti mund të hyjë në vendet e tabernakullit qellor, që është Jezusi. Kjo ishte mënyra që Perëndia kishte zgjedhur për njerëzit që ata të afroheshin me Zotin vetëm nëpërmjet priftit. Por çfarë ndodh në ditën e sotme? Kush është ndërmjetësuar? A ka me nevoj për kafë që të sakrifikojnë? Te gjoni një njëzit e nëndë në athojtë kështu. Të nesërmën a i pa Jezusin që po vinte drejti dhe tha. Ja që e gjitë që heqë mëkatin e botës. Jezusi është duke vazhduar beslidhjen që përëndia pati që në filim përëndis tek zanafila me Abrahamin. Êshtë duke e vazhduar këtë gje në përmjet, përmjet beslidjes. Edhe i dha veten e ti në mënyrë që ne të shpëtojshim. Lavdi Zotit që nuk jetoj me në, në, nuk jetoj me në, në liqë, sepse në qësit do tjetonim në liqë, të gjithë ne e dim se qëfar do të menim. Por, lavdi Zotit që jetojmë në hirë dhe imi të falur dhe krishti ka paguar gjithë shka për nejë. Në fund të fundit, këto rituale kishin për qëllim shërimin e marrëdhënieve të prishura ose rregullimin e marrëdhënieve të prishura që njerëzit kishin me perëndinë dhe popullin e tij. Në mënyrë që ata mund të bëheshin ata lloj njerëz që perëndia dëshironte, që të kishin shëndetri në jetën e tyre. Në të njëjtën mënyrë, vdekja e Jezus Krishtit siguroi një mënyrë një mënyrë të përhershme fliimi për ne, që ne të ishim ma fër përndis. Edhe të një korintasve, 13, 3, 6, 16, 16 me falni, thuet kështu, a nuk e dini ju se tempulli i përndis dhe se fryma i përndis banon në mezin tuaj? E shikojmë shumë qarë që përëndia ka dhenë frymen e ti në ne. Fyma i shenjt është ajo që në ndërgjëson shdo dit për gjerat që ne bëjmë, edhe është ajo që bëjmë, edhe është ajo që livemi drejt për drejt me përëndin. Të gjithë e dim që të jetosh me përëndin nuk është e sepse të ndimet janë shumë të mëdhajanit në tonë. Por kur shkojmë për para përëndis, leti jemi të pasër edhe leti jemi uh, njëres të cilët pendohemi për gjërat që bëjmë dhe ja, ja, ja shtrojmë për ndisë këto gjëra në jetën tonë. Edhe shikojmë se si gjaku i cjepve edhe i dashve nuk është mi nevojshëm, sepse Jezu Krishti e beri këtë gjë një herë e për gjithmonë për ne, në mënyrë që tjetoj me përëndin edhe ndërmjetë si jënë që është Jezu Krishti të bej gjithë shka për ne. Falem dirit shumë, edhe zotë ju bekofë.